Zoti Stefanini, të nderuar përfaqësues të prefekturës dhe bashkisë së Parisit, të nderuar antar të familjes mbretërore, në këtë 100 vjetor të pavarësisë së vendit, sot feston ngjarjet më të mëdha historike që kanë shënuar këtë shtet. Et bien sûr, les autorités ministérielles du pays qui sont venues aujourd'hui dans ce moment d'importance pour nos deux pays, qui montrent du côté français cette capacité de terre d'accueil. En ce jour historique pour la nation albanaise, permettez-moi d'exprimer au nom de Son Altesse Royale, le prince Leka II, et au nom de la famille royale d'Albanie, Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, kronika si sapo ndoqet ju ka futur në atë që quhet tema e emisionit sotëm, që ju e keni shkruar edhe në ekran në të djathtë të ekranit dhe që lidhet me një moment të rëndësishëm, lidhet me zhbarrimin në varrezën e Tis të Parisit të mbretit Zogu I parë ose Ahmed Zogut, presidentit Ahmed Zogu, kryeministrit Ahmed Zogu, njëri prej figurave më të rëndësishme të Shqipërisë politike të viteve 1912-1939, një njeri i cili dominoi 20 vite të saj historie, ishte protagonist që prej fillimeve të saj në vitin 1912. Filmimet që ju keni parë takojnë prapë paraditës ose mesditës së të enjtes, kur në varrezën Tit të Parisit, shteti francez organizoi një ceremoni zyrtare për zhvarrimin dhe nisjen drejt Shqipërisë të eshtrave të mbretit Zog. Eshtra që preheshin në varrezën e Tis që prej 9 prillit të vitit 1961, pra eksaktësisht 51 vjet më parë. Emisioni sotëm do të jetë një emisioni fokusuar tek karriera e Ahmed Zogut, duke u fokusuar më pak në fillimet e tij dhe më shumë në kronikat filmike që i takojnë dhe analizën e momenteve historike në të cilat ai u ndodh protagonist. Përpara sa të vijoj me linjën e emisionit, i cili nuk është shumë i detajuar, por fokusohet në disa nga momentet kryesore, le të ndjekim një material filmik i cili është i vetmi që ne e ndjekim sot me zërin e Ahmed Zogut, i takon ditëlindjes tij në vitin 1928, në momentin që ai është zgjedhur tashmë mbret i shqiptarëve, është pra tetor i vitit 1928 dhe ai flet me zërin e tij. Është një kronikë Moviton, e cila ka ardhur duke qenë e vetmja dëshmi e zërit real, autentik të mbretit që edhe të Ahmed Zogut që ne kemi sot në Shqipëri. Le ta ndjekim këtë kronikë që është rreth 1 minutë pak dhe rikthehemi sërish për të ndjekur linjën logjike. Jam veçanërisht i lumtur të konstatoj, të vështroj me sytë e mi, hapat e forta që ushtria shqiptare ban kundrejt disiplinës edhe kundrejt përparimit. Tu i bërtit, rrot ushtria armate, rrot fuqia armate e kombit shqiptare. Rofmbreti.
Ahmet Zogu, për të nisur me pak fjalë për karrierën, për jetën e tij, ka lindur në Burgajet Matit në një familje bejlerësh me një ndikim në atë zonë në tetor të vitit 1895. Në fillimet e tij, pra në moshë fare tre, u dërguan në Stamboll për studiuar në një prej shkollave të njohura të administrimit osman. Të asaj kohe ku ai mësoi gjuhën turke dhe filloi të kishte kontaktet e para me rrethet shqiptare. Është rikthyer në Shqipëri diku rreth vitit 1912, pra në moshën 16-17 vjeçare, kur duke mbetur i pari i fisit të tij për arsye se i ati kishte vdekur, vëllai i tij më i madh nuk kishte ndonjë ambicie të madhe për të përfshirë në politik, ai befas kthehet në protagonist të disa prej zhvillimeve që paraprin luftën ballkanike, si dhe shpalljen e pavarësisë Shqipërisë. Për së pari, emri i tij del daton në tetor të vitit 1912, kur ai është vetëm 17 vjeçar dhe kur telegrafon prefektit atë Mytes Arifin atëhershëm të Lezhës, të cilit i kërkon që t'i jap udhëzime se ç'duhet bëj me ata që quheshin rezervistët e tij Matian. Zogu endet, pra nuk arrin të shkojnë në Shkodër për të mbrojtur qytet, për të bashkuar me forcat mbrojtëse të qytetit, vullnetarët dhe ushtrinë e rregullt osmane që ishte po rezistonte ndaj rrethimit malazeza, i kthehet mbrapa në Mat dhe shfaqet për herë të parë sërish në shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë në 28 nëntor të vitit 1912. Sipas të dhënave zyrtare të publikuara tashmë së fundmi, por edhe më herët Zogu i drejtohet Ismail Qemalit në datën 2 dhjetor të vitit 1912 në një telegram çuditërisht të nisur nga Tepelena. Ai thotë: "U zgjodha përfaqësues i Matjes, nënshkruani për mua vendimet e Kongresit. Të nisem për aty apo jo? Pres me nxitim urdhrin tuaj. Ahmet Myrtar Zogu." Nuk dihet se çfarë përgjigje ka marrë Zogu nga Ismail Qemali, nuk dihet nëse në emër të tij janë firmosur aktet e pavarësisë, megjithëse kjo s'kishte si të ndodhte, sepse akti i pavarësisë ishte firmosur me 28 nëntor, po sipas të dhënave zyrtare ai mbrin në Vlorë në datën 7 dhjetor 1912, pra eksaktësisht 10 ditë pas shpalljes pavarësisë, ku sipas procesit verbal të mbledhjes fundit kuvendit Vlorës thuhet, lajmërohen të ardhurit e delegatëve të Ohrit, Hamdi Beu dhe Dervish Hima, nga Starova, Hajdar Bloshmi dhe Mustafa Efendiu, dhe nga Mati, Ahmet Myrtar Bey Zogu, Riza Beu dhe Kurt Agaj. Pra Zogu mbriti me 10 ditë vones në kuvendin e Vlorës, megjithëse ishte një prej 83 delegatëve që shqiptarët, pra që krainat shqiptare, kishin mandatuar për shpallur pavarësinë në Vlorë. Pavarësisht kësaj, në kujtimet e ditën pasme, falë biografinë e tij të shkruar nga Bernsteini, Bernsteini thotë që Zogu mbriti në Vlorë para 28 nëntorit dhe firmosi aktin e pavarësisë. Por ky nuk ka qenë, padyshim, kjo nuk ka qenë diçka e vërtetë. Në vitet 1912-14 ai shfaqet si një figurë mjaft interesante në ndim të Prinzvitit dhe një figurë që citohet kishte ndikim në zonën e Matit, megjithëse ishte diku në moshën 18-19 vjeçare, po në këtë moshë ai takohet për herë të parë me Esat Pashën, një të afërmin e tij, i cili ishte politikani ndoshta më me ndikim pas largimit të Ismail Qemalit në Shqipëri. Por në vitin 1916, kur ai tenton të organizojë një kongres në Elbasan në moshën 21 vjeçare, merret nga austriakët, ftohet nga austriakët në ceremoninë e kurorëzimit të perandorit Karl i Parë mbas vdekjes Franz Josefit dhe mbahet një lloj pengu luksi në Vjenë. Në Vjenë ai mbahet bashkë me katër shqiptarë të tjerë, njëri prej cilëve ishte Faik Konica. Jeton 2 vjet në kryeqytetin vienez, ku mëson gjermanishten, njihet me manierat e Vjenës, shkonte shpesh në opera, siç thot Faik Konica, dhe emrohet ose njihet me gradën e kolonelit të ushtrisë austro-hungareze. Por përshkrimin ndoshta më të mirë të viteve të Ahmet Zogut në Vjenë e ka bërë një biograf amerikan i tij, Bernd Fischer, i cili ka shkruar një libër të jashtëzakonshëm, Mbreti Zog dhe përpjekja për stabilitet të Shqipërisë, i cili e përshkruan kështu. Le të ndjekim kronikën që ne kemi ngritur mbi materialin e Bernd Fischerit për vitet e Ahmet Zogut në Vjenë. Në Vjenë Zogolli u pritë si aleat, u dekorua në mënyrë publike dhe u njoftua se ishte i ftuar të qëndronte në kryeqytetin austriak si mysafir i qeverisë. Në arenën e ngjarjeve ndërkombëtare të krijuara prej luftës së parë botërore, peripecitë e Zogollit kishin marrë fund. Periudhën e mëvonshme të luftës, Zogolli e kaloi në Vjenë. Ky qëndrim i detyruar ndikoi mjaft mbi Zogollin në një sër drejtimesh. Së pari, i dha atij mundësinë të njihej me shoqërinë dhe kulturën perëndimore. I guximshëm dhe enigmatik, koloneli i ri i ardhur prej maleve të Shqipërisë, që dispononte një sasi të madhe parash, hyri në të gjitha shoqëritë vieneze duke frekuentuar madje edhe kazinot e kryeqytetit. Vjena e maniti Zogolli. Kur ndonjëherë më parë ai nuk kishte parë një kryeqytet europian.
modernizimi i këtij qyteti si edhe luksi demonstruar me rastin e kulurzimit të Karlit, ceremoninë në të cilën Ahmeti ishte i ftuar të merrte pjesë, lanë mbresa të thella tek ai. Padyshim rezultati më i rëndësishëm i qëndrimit të tij 2 vjeçar në Vjenë ishte rasti që u dha për të studiuar politikën perëndimore. Deri në atë kohë, përvoja e tij politike kufizohej në njohjen e politikës orientale osmane, e zbutur kjo prej modernizmit të gjenturqëve, si dhe në atë të intrigës ndërfisnore. Në Austri, Zogollit ju dha mundësia që të shtonte doktrinës së tij politike frymën e kushtetueshmërisë perëndimore. Ai mësoi të respektonte ruajtjen e idesë së kushtetueshmërisë, si dhe krijoi një mendim të shëndosh për çështjet formale të politikës. Po qëndrimi i Zogollit në Vjenë kontribuoi kryesisht në formimin e një dualiteti politik të kushtetueshmërisë perëndimore të kombinuar me despotizmin oriental, me të cilat ai do të vepronte në të ardhmen. Zogu u kthye nga Vjena në fund të vitit 1919, në fillim të vitit 1920 në një rrugë të gjatë, duke ndaluar përkohësisht dhe për pak kohë edhe në Rom, ku ai pati takimet të niveleve relativisht të larta për kohën. Italianët mendonin që njerëzit me ndikim të Shqipërisë nuk duhet të ishin, pra nën Suazën, duhet të ishin të ndikuar nga Italia dhe duhet të punonin për krijimin e një shteti shqiptar i cili të pranonte protektoratin italian, konferencën e paqes në Paris. Ahmet Zogu dhe një numër patriotësh tjerë refuzuan që të njihnin autoritetin e qeverisë së Durrësit, të cilën ata e konsideronin një qeveri kolaboracioniste, një qeveri pro-italiane, se kolaboracionisht është një fjalë shumë e madhe, një qeveri pro-italiane e cila nuk i mbronte ashtu siç duhej interesat e popullit shqiptar. Për këtë arsye, ata vendosën në janar të vitit 1920, bashkë me shumë patriotë tjerë, me shumë njerëz me ndikim në Shqipëri, të mblidheshin në një kongres i cili njihet si Kongresi i Lushnjës. Një kongres i cili u mblodh në dy faza, në 21 janar dhe së fundmi në 31 janar, dhe që mblodhi përfaqësues nga të gjitha rrethet e Shqipërisë në një prej eventeve më të rëndësishme të historisë së shqiptarëve. Ahmet Zogu ishte 25 vjeçar, ai shoqëroi nga rreth 2000 trupa besnikësh të tij, të cilat ishin një farmase dhe bërthama asaj që do të ishte ushtria e ardhshme e shtetit shqiptar. Kongresi i Lushnjës mori një sërvendime të rëndësishme. Ahmet Zogu u zgjodh ministër i brendshëm në një qeveri të kryesuar nga Sulejman Delvina, një ish diplomat i Ministrisë së Jashtme të Perëndërisë Osmane, njëri që nuk kishte konflikte dhe mjaft i paqëm. Ahmet Zogu vendos të marrë një mision që dukej i pamundur për momentin. Nga Lushnja ai tentoi të nisej drejt kryeqytetit Durrësit për të marrë në dorëzim qeverinë dhe për arsye të pengimit atje u nis për Tiranë. Por çfarë ndodhi me Kongresin e Lushnjës? Çfarë ishte Kongresi i Lushnjës? Si ishte deklarata që ministri i Brendshëm Ahmet Zogu ju drejtoi të gjitha qyteteve të Shqipërisë në 31 janar të vitit 1920, në cilin i bënte ditur se autoriteti i shtetit shqiptar përfaqësohej tashmë nga qeveria e Lushnjës që po niset drejt Tiranës. Le të ndjekim këtë material filmik të mbledhur të marrë nga libri im 100 vjet, i cili flet për gjithë rëndësinë e Kongresit të Lushnjës dhe rolin e Ahmet Zogut. Kongresi u hap në 21 janar 1920. Në orën 10 para dita, asnjë prej 50 përfaqësuesve të 27 qyteteve nuk e dinte se padashje ata po hynin në një ndërmbledhje më të rëndësishme që do të njihte historia e Shqipërisë. Pa e ditur, atë ditë po nisnin historinë moderne të shtetit shqiptar dhe për herë të parë po i dilnin atij Zot vet pa ndihmën e askujt. Kongresi u hap me 1 minutë zi. Organizatori kryesor i saj, Abdyl Ypi, ish prefekti Durrësit, ishte vrarë në 15 janar, 6 ditë më parë, ka vrasës të paguar prej Mustafa Krujës dhe me bekimin e italianëve. Kongresi i Lushnjës mori disa nga vendimet më të rëndësishme të historisë së Shqipërisë. Më 31 janar, ministri i ri i brendshëm Ahmet Zogu lëshoi një proklamat për gjithë prefekturat e vendit ku në thelb thuej. Lushnjë, 31 janar 1920. Vendimet e kongresit votuara një zëri për profesuesve fuqi plot popullit janë: rrëzimi një zëri i qeverisë përkohshme të Durrësit, zgjedhja e mërgatës shqiptare pranë konferencës së paqes në Paris, me këta antar: im Zot Luiç Bumçi, Mehmet Konica dhe Zoti Mihal Turtulli. Zgjedhja e këshillit të lartë për të përfaqësuar më vetësinë e shtetit shqiptar derisa të vijë mbreti në fron në Shqipëri. U zgjodhën shkëlqësia e tij Aqif Pash Elbasani, Zoti Abdi Toptani, im Zot Bumçi, Doktor Mihal Turtulli. Zgjedhja e kabinetit përkohshëm në kryesinë e Sulejman Bej Delvinës mes vendës e Shref Bej Frashrin, derisa të kthehet prej Parisi Zoti Sulejman Beu. Ministri i Punëve të Brendshme u zgjodh Ahmet Bej Mati. Ministri i Punëve të Jashtme u zgjodh Zoti Mehmet Konica. Formimi një këshille kombëtare prej 37 këshilltarësh me kompetenca parlamentare.
të remëroni popullin sa më shpejt e të çoni kopjen e shpalljes në përkatunarit. Ministria e Punëve të Brendshme. Zgjedhja e qeverisë dhe Këshillit të Lartë, kapërcimi i ngërçit juridik që vinte nga mungesa e mbretit. Ahmet Zogu ishte më këmbgulsi për të ruetur të drejtën e princ Vidit për të kthyer në fronin e Shqipërisë. Pa e ditur se 5 vjet më pas, do të ishte ai vetë që do ta rrëzonte përgjithnjë nga froni dhe më 1928-ën do të zinte vendin e tij. Por në shkurt 1920, ai ishte ende një djalë 24 vjeçar që kishte marrë përsipër të instalonte qeverinë e Sulejman Delvinës në kryeqytet, në Durrës. Ai e dinte se problemi më i madh nuk do të ishte qeveria e Durrësit që e kontestonte këtë, por italianët që qëndronin pas saj. Më pas shkurt, ai njoftoi se qeveria po priste në Kavaj, në gatishmëri për të hyrë në Durrës, ku kontrollonte ende ushtria italiane. Po atë ditë që gjuha dhe toni i tij kishte qenë kërcënues. Në 11 shkurt, duke shpërfillur gjithë paralajmërimet italiane, qeveria udhtoi për në Tiranë. Pritja dhe entuziazmi i publikut ishte thuajse i pabesueshëm. Popullariteti i anëtarëve të qeverisë po ashtu. Pas një periudhe 8 vjeçare, kaosi, shqiptarët po besonin tek vetvetja. Hyrja në Tiranë e qeverisë ishte triumfuese. Tirana nuk kishte as zyra dhe as kushte për t'i strehuar. Por, si që kishtë ndodhur edhe në Vlorë me 1912 dhe në Durrës 1914, ndërtesat e vjetra të administratës turke u shndrua në selit qeverisë. Parlamenti dhe kryeministri u vendosën të dyja bashkë në shtëpinë e Zia Bej Toptanit, aktualisht selia e Akademisë së Shkencave, njëra në katin e parë dhe tjetri në katin e dytë. Në 15 shkurt 1920, pas një kërcënimi të ri italian, qeveria e zgjedhur në Lushnjë dhe e vendosur në Tiranë, njoftoi generalin Piacentini se nuk e njihte më qeverinë e Durrësit dhe deklaroi se do të përplasej ushtarakisht me të. Ministri i Brendshëm Ahmet Zogu shpalli mobilizimin e përgjithshëm të popullsisë. Të trembur nga zhvillimi i ngjarjeve, nga mbështetja e madhe e popullatës dhe nga etiketimi tradhtar, tre përfaqësuesit e qeverisë së Durrësit dhanë dorëheqjen. Po atë ditë, ata i dorëzuan arkivën e saj ministrit të Brendshëm. Qeveria e Tiranës kishte korrur fitoren e parë, që do të pasoj befas nga një seri fitoresh, që për nga intensitetit dhe për masat nuk janë përsëritur në këto 100 vjet të historisë të shtetit shqiptar. Në vitin 1901, më njerë mbas Kongresit Lushnjë, sepse për të folur pasaj shumë e gjatë, ka shumë ngjarje që zhvillohen, Ahmet Zogu u zgjodh kryeministri i vendit në vitin 1922, ai mbeti në këtë detyrë deri në shkurt të vitit 1924, eksaktësisht në shkurt të vitit 1924, ndërkohë që ai po ngjitej nga selia e qeverisë për selinë e parlamentit, ishin vendosura në katin e parë qeveria dhe në katin e dytë parlamenti për të pasur një debat tensionuar me opozitën asaj kohe. Ai u qellua nga pas nga një djalë i ri quajtur Beqir Valteri. Nuk do të ishte atentati i parë i Zogut, ai mori dy plumba, por për fatin e tij jo fatal për jetën, do ishte një nga rreth 30 ca atentatet që supozohet që janë organizuar për Zogun në jetë dhe një nga të paktën 5 atentatet ku ndaj tij është qelluar ose ku ai është në këtë rast u plagos. Atentati i dytë do të vinte në vitin 1931 në Vienë. Por le të ndjekim rreth par se si ka ndodhur atentati ndaj kryeministrit Ahmet Zogu në shkurt të vitit 1924 në Parlamentin e Shqipërisë marrë sërish nga librin 100 vjet. Më 23 shkurt 1924, gati të gjithë ne deputetët thuajse kishim zënë vendet tona në seancën e pasdites të asamblesë. Mungonte vetëm qeveria, pra edhe kryeministri Ahmet Zogu. Unë rria si gjithmonë pranë metropolitit Fanoli në bankën e radhës parë pranë hyrjes. Më ra mësy se atë dit, grupi i Partisë Demokratike prapa meje po rrinte çuditërisht i heshtur dhe i mrekosur. Befas u shtuan dy krisma në shkallët e ndërtesës që u pasuan nga një qetësi e ngrirë. Pastaj u hapën me vrull dyert e sallës dhe brenda hyri Ahmet Zogu me revolver në dorë. Ai ishte prerë në fytyrë, por ecte me shtatin drejt dhe pas disa çastesh e mori veten, madje buzëqeshi dhe vajti me çapë të sigurt tek bankoja e qeverisë, ku ul në një vend të caktuar për sekretarët. Ky rrëfim i deputetit e qërem bej Vlora i takon një prej momenteve që ndryshoi radikalisht situatën parlamentare në Shqipëri. Ishte data 23 shkurt, ora 14:30 pasdite, në vendin ku që ulur kryeministri po rrithte një rrëke gjaku. Ahmet Zogu vionte të qëndronte aty, por ai ndjeu dhimbje. Kishte marrë dy plagë të thella, por që për fatin e tij jo në organe jetike. Ahmet Zogu ishte zgjedhur kryeministër më 2 dhjetor 1922.
Ahmet Zogu ishte zgjedhur kryeministër më 2 dhjetor 1922, duke mbajtur njëkohësisht postin e ministrit të brendshëm. Ai kishte siguruar mbështetjen më të madhe ndaj çdo qeverie tjetër, duke marrë 37 vota pro, 13 kundër dhe 6 abstenime. Ishte qeveria më e jetëgjatë që Shqipëria njihte, e kryeministri i saj do të qëndronte në detyrë edhe për 2 ditë të tjera. Me siguri ai do të kishte qëndruar edhe më. Sikur më 23 shkurt 1924 në orën 14:30, ndërsa ngjiste shkallët që ndanin zyrën e kryeministrit nga salla e parlamentit, të mos qilloi pas shpine me 2 plumba nga një djalë i panjohur që kishte mbështjellë pistoletën me gazetë. Selia e qeverisë dhe e parlamentit që janë vendosur në të njëjtën godinë, në shtëpinë e Ziabe Toptanit, aktualisht selia e Akademisë së Shkencave e Shqipërisë. Zyra e kryeministrit dhe salla e mbledhjeve të qeverisë gjendeshin në katin e parë, ndërsa salla e parlamentit në katin e dytë. Parlamenti që mbledhur në seancën e radhës gati për të filluar kur kryeministri doli nga zyra e tij ku sapo kishte mbaruar një takim me konsulin anglez Eden dhe u ngjit drejt katit të dytë. Ai nuk vuri re se në hollin ku shpesh prisnin miq të deputetëve, gazetar, trimat armatosur, një djalë i ri që e kishte parë diku, po e ndiqte me sy. Rojet e kryeministrit që janë jashtë dhe komandanti që ruante parlamentin Osman Gazepi nuk e dinte që djali ishte i armatosur. Quhej Beqir Valteri, vinte nga Mati dhe 2 vjet më parë Ahmet Zogu e kishte ndihmuar me lekët e tij të shkonte për studime në Itali. Beqir Valteri i thiri: "Qëndro Zog." E qulloi 2 herë ndërsa ai po hynte në derën e sallës dhe u fut me ngut në banjon e parlamentit që e mbylli nga brenda. Kryeministri hyri në sallë, i zbeth me një situatë elektrizuar. Ai e ndjeu që i rrihte gjak dhe kishte dhimbje. Situata ishte e nderë dhe askush nuk po kuptonte ç'kishte ndodhur dhe pse në sallë kishte disa persona që me siguri ishin në dijenit të asaj që po ndodhte. Deputetët mbështetës së Zogut ju afruan në krah ndërsa ata të opozitës në cepin tjetër. Të gjithë ishin të armatosur dhe shpërthimi që mund të kthehej në masakër ishte fare afër. Eqrem Bej Vlora mori nga lozha doktor Simonidhin, një mjek nga Vunoi për të parë plagosurin. Zogu refuzoi. Ai nuk e njihte doktorin dhe në atë moment nuk i besonte askujt. Një çast më vonë i garantuar nga mbrritja me vrull e rrojeve të tij u bind. Doktor Simonidhi konstatoi se ai kishte marrë 2 plagë të thella, por që nuk e vinin në rrezik jetë. Ja lidhi plagët dhe e këshilloi të nisej urgjent për në shtëpi. Zogu refuzoi. Ai u drejtua kryetarit të seancës. Zotrin, nuk është era e parë në botë që në një parlament ndodh një gjë si kjo, që më ndodhi mua. Unë lutem miqve të mi ta peshojnë rastin me gjakthotësi dhe pastaj të veprojnë. Atentati i dytë erdhi në vitin 1931, kur Ahmet Zogu ndodhi në një vizit në Vjenë, si mbreti i Shqipërisë kësaj here, ai ishte vendosur në Hotel Imperial dhe do të vizitoi. Pra çështja e vizitës së tij ishte një vizitë ose qëndrimit në Vjenë ishte një qëndrim për të vizituar tek mjekët austriak, ishte një rikthim qytetin e tij të rinisë mbas një mungese prej thuajse 12 vjetësh dhe në një nga këto darka, meqense në Vjenë ndodhi një pjesë e migracionit shqiptar antizogist, pra njerëz të cilët e refuzonin që ta pranonin Ahmet Zogun, siç ishin Seyfi Vllamasi, Hasan Prishtina, dhe shumë personalitete, Qazi Mulleti dhe Aziz Çami, Ndok Gjeloshi dhe shumë personalitete të tjerë. Një dark ata identifikuan që mbreti Zog ndodhi në operën e Vjenës për të parë operën Palaçot. Në zonë vend, ai nuk kishte hyrë nga dera kryesore, makina e priste në derën anësore dhe si njeri që kishte frikë për jetën e tij dhe e dinte që mund të kërcënoi nga atentatet, Zogu nuk doli nga dera qendrore, por nga dera dytësore dhe ai doli pa mbaruar akti i fundit. Pra jo në momentin që dalin gjithë njerëzit. Por atentatorët ishin duke pritur dhe qëlluan mbi të. Le ta ndjekim materialin rimarr sërish nga librin 110. Mbreti Zog qëndronte në Hotel Imperial. Ai kursente në maksimum lëvizjet, por nuk ja kursente vetes vizitat në opera. Pikërisht aty e pa duke hyrë një prej emigrantëve shqiptar dhe njoftoi grupin. Ishte 21 shkurt 1931. Mbreti Zog që po shihte operën Palaçot, për arsye sigurie u largua në aktin e fundit nga dera anësore. Ai po hynte në makinë kur dy atentatorët, të dy ish oficer, Aziz Çami dhe Ndok Gjeloshi, hapën zjarr mbi të me pistolet dhe pushk. Nga zjarri mbeti i vrarë në vend adjutanti i mbretit Lesh Topallaj dhe u plagos Eqrem Bej Libohova. Seyfi Vllamasi, një prej pjesëmarrësve në atentat, rrëfen. Zogu e pa Ndok Gjeloshin dhe bashkë me Eqrem Libohovën hyn në automobil. Kur pas tyre ishte duke hyrë Lesh Topallaj, i qatë dhe i shëndosh.
Gjeloshi duke e kujtuar për zogun e qëlloi prapakokës duke lënë të vdekur në vend. Gjeloshi nuk i punoi më pushka. Detektivët austriak, duke u kapur dorë më dorë, e rrethuan automobilin e zogut. Aziz Çami, me dëgjuar pushkët, e çau rrethimin e detektivëve. Sulmoi automobilin dhe qëlloi 7 herë me nagant. Sikur zogu të kishin në pozitë normale, të 7 plumbat do ta kishin kapur, por ai qëndroi shtrirë. Atentati bëri bujë në Vjenë dhe policia austriake arrestoi gjithë emigrantët. Gjatë hetimit ajo zbuloi se dy atentatorët që janë të pajisur me pasaporta diplomatike jugoslave. Zbuloi po ashtu një listë të pagesave të përmueshme që emigrantët merrnin nga Jugosllavia dhe Italia. Një proces i rregullt nisi disa javë më vonë në Austri dhe po në të njëjtën kohë në Tiranë. Në Austri dy atentatorët u dënuan me 7 dhe 3 vjet burg, ndërsa në Tiranë me vdekje. Të gjithë emigrantët e tjerë u përzuan nga Vjena dhe atyre u refuzua leja e qëndrimit. Mbreti Zogu kthye në Tiranë ku kishte nisur një histeri solidarizimi me të. Emira vet kishin mbritur në shtëpinë e nënës së tij për ta uruar që djali shpëtoi dhe me mira telegrame, me një tekst naiv dhe tetë servil, u nisën drejti nga zyrtarët të gjitha niveleve. Ndaj Zogut u zhvilluan, pra ndaj Zogut tash janë 5 atentate të ekzekutuara, rreth 30 ca që mendohet që kanë mbetur në tentativë dhe nuk u ekzekutuan kur. Por nga ana tjetër edhe Zogu e shfrytëzon të atentatet si një mjet politik për të eliminuar kundërshtarët e tij. Tentuan ta eliminojnë dhe ai tentoi të eliminonte. Nuk arritën ta eliminonin, vetëm e plagosën, ai eliminoi një sër njerëzish. Mendohet se të paktën disa nga figurat e rëndësishme politike të asaj kohe janë qelluar ose janë vrarë nga atentati nga Zogu, megjithëse kjo nuk është asnjëherë vërtetuar deri në fund, por të gjitha analizat të çojnë në atë drejtim. Emra si Asan Prishtina apo Luigi Gurakuqi mendohet që kanë qenë të eliminuar me porositë të mbretit Zog. Por gjithsesi, atentati si një formë luftës politike ishte shumë i njohur në atë kohë. Le të ndjekim edhe një herë në kujtimet e Sefi Vllamasit, se si e tregon ai një bisedë që ka pasur me Zogun në vitin 1920, në një moment turbullt historisë Shqipërisë, dhe cila ishte filozofia politike e asaj kohe për atentatin si një armë luftës politike. Historia e Ahmet Zogut, si dhe e gjithë klasës politike të asaj kohe, është një histori ku atentati dhe eliminimi fizik i kundërshtarit shihet si armë normale politike. Në jetën e tij Zogu ju mbijetoi shumë atentateve, zbuloi shumë tentativa për atentat, por edhe organizoi dhe urdhëroi shumë të tilla. Ndër eliminimet më të bujshme për të cilat akuzohet Ahmet Zogu është vrasja e Luigi Gurakuqit dhe e Hasan Prishtinës. Për ta kuptuar mentalitetin asaj kohe shërben më mirë një pjesë nga kujtimet e Sefi Vllamasit, ku ky i fundit sjellin bisedë të tij të hershme me Ahmet Zogun. Në pranverën e vitit 1920, kur qeveria ndodhi pa fuqi, pa të holla dhe nën kërcënimin e sadistëve, Zogu më bëri këtë propozim. Mbasi nuk disponojnë fuqi të organizuar të mjaftueshme për të stabilizuar një shtet modern, ka menduar një rrugë praktike për të barabartë për të dalë qëllimit në krye. Të ftojmë gjithë parinë e Shqipërisë në një kongres. Në të njëjtën kohë marr përsipër t'i vë dy bomba shtëpisë ku do të mbahet kongresi, dhe në çastin e fundit ne me shokët tanë me një pretekst dalim jashtë përpara se të hedhim në erë kongresistët. Kështu situata vetvetiu stabilizohet. Argumentave të Vllamasit se kjo do të shkaktonte shqetësim dhe përçmim në Europë, Zogu ju përgjigj. Shqipëria nuk është përmeti. Të gjithë krerët e Shqipërisë, sidomos ata të veriut, duan të bëhen kryetar shteti, kryeministra dhe ministra. Ku do t'i gjejmë gjithë këto vende për të kënaqur këta njerëz, të cilët kur mërziten shkojnë deri në përmbysjen e shtetit? Gazetat e huaja pas një jave agitacioni kundra nesh do të bëhen objektive dhe do të pëlqejnë procesin ton të shkurtër dhe praktik, e deri diku të njerëzishëm, mbasi qëllimi ynë është të shpëtojmë një popull. Zogu u largua nga Shqipëria në vitin 1924, kur ai tashmë kishte dhënë dorëheqjen mbas atentatit parë si kryeminist i vendit. Në vend të tij vendin e drejtonte Shefqet Vërlaci, pas Shefqet Vërlacit Ilias Vrioni, kur ndodhi vrasja Avni Rustemit. Zogu u quajt përgjegjës si kryesor për vrasjen e Avni Rustemit, ashtu sikur se Zogu akuzonte Avni Rustemin për atentatin e parë të vitit 1924. Opozita shqiptare asaj kohe u shkëput nga Tirana drejt Vlorës, refuzoi ta njihte autoritetin e parlamentit dhe së bashku me ndihmën e dy forcave ushtarake, asaj të jugut dhe të veriut, Recep Pshales dhe Kasem Qafzezit, u nis drejt Tiranës. Në qershor të vitit 1924, pa përpjekje, pra pa luftë,
deputetet e opozitës hynë në Tiranë, ku zgjodhen një qeveri të kryesuar nga Fanoli. Fanoli u zgjodh midis dy kandidaturave të tjera përmes një shorti se kush do të ishte kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë. Qeveria e Fanolit nuk u njoh nga asnjë prej qeverive të tjera perëndimore për arsye se u konsideruar një qeveri që kishte ardhur pas zgjedhjeve. Ju tha ose argumenti kryesor ishte që kjo qeveri do të njihej në momentin që do të zhvillonte zgjedhjet përgjithshme. Këshilli i Lartë, i cili mbulonte ose luante funksionet e monarkut të munguar në Shqipëri, po ashtu refuzoi që të bëhej pjesë e qeverisë, situata u fut në një moment kritik. Ahmet Zogu u dënua me vdekje, por në dhjetor të vitit 1924, i ndihmuar nga forcat e rus, i ndihmuar nga i detashment forcash rusësh të bardhë dhe me ndihmën direkte të mbretërisë serbo-kroato-slovene, ai mbriti në Shqipëri në dhjetor të vitit 1924. Le ta ndjekim se si ka qenë rrugtimi i Zogut nga Beogradi drejt Tiranës në këtë rikthim ti në Shqipëri që do të ishte rikthimi padyshim më i fuqishëm i tij, ai arriti në Tiranë fare thjesht pa pasur asnjë lloj rezistence nga qeveria e kohës, e cila u nis nga Shqipëria drejt Italisë, pra drejt Durrësit, Vlorës dhe më pas Brindizit për të kaluar shumica e kundërshtarëve të tij pothuajse 15 vite në mërgim. Le të ndjekim rikthimin e Zogut në Tiranë vitin 1924. Mëngjesin e 8 dhjetorit 1924, Ahmet Zogu mbriti në Beograd nga Praga dhe kërkoi takim me mbretin Aleksandër. Takimi u bë të mesditë. Një orë më pas, ai u prit nga kryeministri Pašić, njeriu që e kishte takuar edhe në vitin 1915 në Nish, kur ishte vetëm 17 vjeç. Pašić i premtoi Zogut gjithë mbështetjen jugoslave. Për shumë vite është shkruetur se me Zogut dhe Pašićit pati edhe një marrëveshje, por askush s'di të thot gjë për originalitetin e saj. Palët e kanë mohuar. Madje Zogu ka deklaruar se ai s'ka pasur as ndim nga Pašići. Historianët Jugoslav po ashtu e mohojnë të ketë një marrëveshje me shkrim, por ata shtojnë se në bisedën mes tyre janë prekur 4 pika, që mund të konsiderohen edhe një marrëveshje gentlemanësh. Marrëveshje të cilës sipas tyre Zogu nuk i qëndroi pas ardhjes në pushtet. Një historian i Beogradit flet edhe për ndihmën që Jugoslavia dha për Zogun, edhe pse teksti i tij nuk është shumë i qartë në kontekstin që vendoset. Organizimi i sulmeve diversive të fuqive të Zogut në Shqipëri i kushtonte qeverisë jugoslave afro 30.000 napoleona arje. Më 9 dhjetor, paradite, Ahmet Zogu dhe shpura e tij dolin nga Hotel Moska dhe u nis drejt Dibrës. Ai kishte me vete 60 rus të bardh dhe 2 bateri topash Skoda. Operacioni për rikthimin e qeverisë legale, ose triumfi i legalitetit, si që njohë për shumë kohë, nisi në datën 20 dhjetor 1914. Trupat e Ahmet Zogut hynë nga 7 drejtime në Shqipëri. Më kërcënua se qenë trupat që hynë të komanduara nga vetë Zogu në Dibër dhe kolona e Myfitli Bohovës nga Greqia në Kakavi. Ka kapshtica ndërkohë sulmoi Koço Kota, ndërsa vetë Vrioni hyri nga Italia. E paralajmëruar për lëvizjet, qeveria e Nolit nuk bëri asnjë reagim. Pak forca ushtarake që u dolën para u shpartallua në fare pak orë nga Zogu, ndërsa ministri i mbrojtjes Kasëm Qafzezi nuk gjendej gjithë ditën në detyrë. Për shumë vite në kujtime është hapur një legjendë sipas së cilës u shkuan të thonë se Zogu po vinte, kryeministri Noli e gjetën duke i rënë flautit apo violinës. Nuk dihet sa reale është kjo histori, megjithëse është pjesë e thashëthemeve demigruese që hapen sa herë dikush bie nga pushteti. Ajo që është e sigurt është se Noli nuk ja doli dot as të ndalte dhe as të bënte rezistencë Ahmet Zogut. Ai, qeveria e tij dhe rreth 350 vet u larguan për në Itali me anije. Gjesti i fundit i qeverisë ishte një shkresë që urdhëronte të pagueshin rrogat e ministrave dhe deputetëve në avans. Në janar të vitit 1925, kur ishte tashmë konsoliduar në Shqipëri, mbreti Zog në një farë mënyre vendosi të zgjidhte punët një herë mirë. Ai mblodhi një asamble kushtetuese e cila i dha fund monarkisë së konstituar në vitin 1914 me princ Vidin dhe që kishte qëndruar në Shqipëri përmes regjencës, me funksionet e regjencës dhe në kohën e pushtimit prej rreth 11 vjet dhe vendosi që ta kalojë Shqipërinë në një republikë presidenciale. Një republikë presidenciale, presidenti i cilës, pra kryetari i shtetit, do të ishte ai vetë. Ahmet Zogu qëndroi si president nga vitin 1925 deri në vitin 1928, në shtator të vitit 1928,
kur një tjetër asamble kushtetuese, padyshim e dirigjuar prej tij, vendosi ta kthente Shqipërinë nga një republikë në një monarki dhe i ofroi postin dhe i ofroi fronin e Shqipërisë për atë të mbretit vet Ahmet Zogut, i cili nga ky moment e humbi emrin e tij të parë, pra nga Ahmet Myrtar Zogu në Zogu i parë mbreti i shqiptarëve. Ai u kurorëzua në parlamentin e Shqipërisë në shtator të vitit 1928, por jeta e tij në pasme nga viti 28 deri në vitin 38 kur fillon të kulmojë sërish me martesën e tij, nuk ishte kaq e bukur siç dëshmon dhe një kronik britanike e kohës, e cila rrëfen për të quajë jeta e izoluar e mbretit shqiptarëve. Le ta ndjekim. Safe neither at home nor abroad, King Zog governs from his stuccoed palace in Tirana, lives in close seclusion. Albania's king offered to share his throne with any U.S. heiress who could bring $1 million income to his country, but there were no takers. Today, the loneliest goat herd in the Albanian hills is not half so lonely as this Balkan king. When occasional tourists motor to Tirana's hotels, King Zog sometimes seeks them out to talk about the world outside Albania. Nuk ka asnjë dyshim që mbreti Zog është një prej figurave të rëndësishme të atyre viteve, ai konsolidoi njësinë territoriale shqiptare, arriti të krijonte një shtet shqiptar i cili komandoi përmes kryeqytetit, pra prej Tiranës nga Vermoshin Konispol, i arriti të krijojë një shtet shqiptar i cili ndërtoi një raport relativisht suksesshëm me një raport relativisht suksesshëm ndërkombëtar, ka shumë defekte, ka shumë të mira, shumë e vështirë që të hysh një bilanc i tillë dhe nuk është qëllimi i këtij emisioni të bëjmë bilancin e mbretit Zog, por një nga arritjet kryesore të tij ishte tentativa e tij për të ulur disa prej qyteteve kryesore të Shqipërisë, cilat e kontestonin atë që quaj autoriteti i tij. Siç dëshmon Bernd Fischer, i cili rrëfen për vizitën e tij në Shkodër, momentin sapo ishte zgjedhur presidenti i Republikës, pra jemi kthyer pak në kohë, një vizit mjaft interesante e cila konsolidoi atë që quaj pushtetit të tij në raport me njerëzit e tjerë të fuqishëm dhe qytetet me ndikim në Shqipëri. Le ta ndjekim. Zogu e ndjente se për qetësimin e plotë të situatës kërkoheshin disa gjeste të tjera më kuptim plotë. Ai arriti në përfundimin se një vizitë personale e tij e shoqëruar me një ceremonial të konsiderueshëm do të ndihmonte të binte qytetarët e Shkodrës dhe malësorët e Veriut në përgjithësi, se qeveria nuk i kishte lënë mbasdore. Por më parë, presidenti mori masa që kjo vizitë mos merrej si dobësi nga ana e tij. Ai mbërriti në Shkodër në mes të muajit gusht me një automobil të blinduar i shoqëruar për një kontingjent trupash. Ishte i qartë se me këto veprime Zogu kërkonte njëkohësisht të impresiononte popullsinë vendase. Presidenti u prit prej turmash të mëdha. Ati u dhurua një çelës i ardhë dhe i ofrua buka dhe kripa tradicionale. Në një kodër mbi qytet ishin gdhendur gërmat AZ. Në sheshin kryesor të qytetit u zhvillua një paradë masive e karakterit ushtarak, të cilën morën pjesë 1600 trupa të shoqëruara prej një batalioni rezervë malësorësh me pushkë. Parada mbylli për një grup i sportistësh, të cilët mbanin një pakard ku lexoi Ahmet Zogu, princ i Shkodrës. Me qëllim që të impresiononte edhe më tej popullin, Zogu kishte marrë me vete edhe krejt qeverinë së bashku me trupin diplomatik, për të cilin presidenti shtroi edhe darkën e parë. Donë se Zogu e dhjente veten disi keq nga mosnjoje e gjuhës frënge, si dhe nga mungesa e përvojës në rastet të tila, a ju usod me dignitet madhë. Kjo vizit shënoi një sukses personal për Zogun. Megjithse në të morën pjesë shumë pak priftërinë katolik, me preashtim të arqipepshkit të Shkodrës dhe nuncit apostolik, Zogu kishte mundur të rifitonte përsëri shumicën e bajraktarëve, me artilerinë e tij, deret, të hollat dhe darkat që ushtroi. Pjesëmarrja në paradë ishte një prej mënyrave me të cilën ata i bënë të ditur Zogut se tashmë marrveshja ishte arritur. Në shenjë gjestit të fundit, para se të largohej nga Shkodra, Zogu shpalli se 74 personat burgosur si rjedhoje pjesëmarrjes në kryengritjen e nëntorit, me së cilëve edhe 15 vetë të dënuar me burgim të përjetshëm do të amnistoheshin. Me këtë veprim, Zogu lironte nga burgu të gjithë pjesëmarrësit në revolt. Kronika që do ndjekim tani është mjaft interesante, thash nuk po i hym një analize të jetës mbretit Zog dhe karrierës tij, të akuzave dhe inkosisht atyre që konsiderohen veprat e tij pozitive, por jemi fokusuar kryesisht në një seri materialesh filmike të cilat rrëfejnë jetën e tij. Një prej materialeve më interesante është ai xhiruar në Institutin Italian Luce, që i takon 28 nëntorit vitit 1937, 25 vjetorit pavarësisë së Shqipërisë dhe festimeve që mbreti Zog zhvilloi me këtë rast. Le të ndjekim. L'aeroporto
di Tirana il soldato e il ministro degli esteri Filippo Fava, il primo aiutante di campo di Rezzov, il ministro d'Italia Iacomoni col personale della legazione, il regio console ed una rappresentanza del fascio di Tirana salutano l'arrivo in terra albanese del ministro italiano delle finanze Don Di Revel, giunto per rappresentare il governo fascista alle celebrazioni del 25esimo anniversario dell'indipendenza albanese proclamata in Valona il 28 novembre 1912 da Ismail Kemal Vlora. Il monumento tomba della regina madre d'Albania, dove il ministro italiano reca l'omaggio di una grande corona d'alloro prima di essere ricevuto dal re Zog I. Risorgimento albanese, che non ha mai cessato da richiamarsi alle origini e alle tradizioni più gloriose contrassegnate dai vasti nazionali dell'epoca di Giorgio Caspiota, il leggendario principe Skanderbeg, eroe nazionale dell'Albania, trova oggi nella rinforzata coscienza nazionale e nelle riforme attuate dal sovrano nel campo economico, finanziario, amministrativo, sociale e militare, la fede per una nuova era piena di gloria e di progresso per la nazione. Il motto delle nuove generazioni albanesi, giusto le parole del loro re, deve essere la patria innanzitutto. Dinanzi ad una folla strabocchevole e pittoresca, nei caratteristici costumi nazionali, con solenne cerimonia la grande piazza dei ministeri è stata consacrata all'eroe nazionale Giorgio Caspiota Skanderbeg e presenti il presidente del Consiglio, il presidente della Camera, tutti i membri del governo, le alte autorità, il corpo diplomatico e le delegazioni giunte dall'estero con a capo il ministro Taon Di Revel, è stata inaugurata una stele commemorativa nel punto in cui sorgerà il monumento al grande guerriero. Di allieve dell'istituto femminile Regina Madre al comando delle principesse reali, il cui passaggio è sottolineato da vivissimi applausi.
l'indimenticabile giornata si è chiusa a Palazzo Reale con un ricevimento offerto dal sovrano e a cui hanno partecipato il ministro italiano delle finanze, il corpo diplomatico, le alte cariche albanesi, le delegazioni giunte dall'estero. Le principesse reali e tutte le signore albanesi indossavano per l'occasione ricchi costumi nazionali ed hanno partecipato alle caratteristiche danze tramandatesi da secoli nella terra degli antichi indiri, oggi instradata verso una più moderna e dinamica concezione di vita. Në vitin 1938, në prag të martesës ti dhe më një herë mbas dhe në prag të në rastin 25 vjetorit të pavarësisë, duhet të thënë që mbreti Zog kishte ndërtuar një raport më të mirë me dy prej kundërshtarëve të tij kryesor, me ish kryeministrin Fanoli, me të cilin ishin përpjekur dhe ishin luftuar, me Arën dhe me Faik Konicën, të cilin pra njërin prej deputetëve të parë të Parlamentit Shqiptar, të cilin ai kishte emëruar ambasador të Shqipërisë në Washington. Le të ndjekim material filmik mjaft interesant, i cili rrëfen për vizitën në New York dhe në Boston të motrave të Zogut në prill të vitit 1938, kur ato shihen në shoqërinë e ambasadorit Faik Konica në dy raste dhe një rast tjetër në shoqërinë e ambasadorit plus të kundërshtarit më të madh të vllajit tyre Fanolit. Le ta ndjekim këtë material. Adverse winds and tides, the Italian liner Conte di Savoia brings royal cargo to New York Harbor, the three unmarried sisters of King Zog of Albania. People are asking whether their first U.S. visit is a holiday or whether it has political significance. Our American commentator offers one answer. It is rumored their dark eyes are on a sharp lookout for rich American husbands. Duket se raporti i Fanolit me Zogun ishte përmirësuar ndjeshëm që prej fillimit viteve 30, ku pas një kërkese të Fanolit në një gjendje të vështirë shëndetësore, me Zogun i kishte nisur atij rreth 3800 dollar për atë që quaj mjekimi i tij. Dhe New York Post në datën 14 mars të vitit 1938, duke folur për vizitën e motrave të mbretit Zog me titullin Pas qetësimit konflikt ndërmjet mbretit Zog dhe peshkopit Fanoli, rrëfen se Fanoli kishte vizituar princeshat në suitën e tyre në hotel dhe i kishte përshkruar ato për shtypin amerikan si shumë tërheqëse. Faik Konica, thot New York Post, ministri shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe shoqërusi i princeshave, tha se peshkopi ka shprehur dëshirën e tij për t'u rikthyer në atë dhe për të hapur një kolegj për edukimin e popullit. Në fakt, pak muaj pas filloi lufta, Fanoli nuk e pati shansin të kthehej në Shqipëri. Madje ai ishte i ftuar, por nuk mbriti në Shqipëri dhe për një event tjetër mjaft të rëndësishëm mbreti Zog, për fejesën dhe pas martesën e tij me konteshën hungareze Geraldine de Nagy Aponi. Një fejesë e cila u zhvillua pra në prill të vitit, në janar të vitit 1938, kur Geraldina dhe mbreti Zog ishin takuar në mbrëmjen e vitit të ri, midis vitit 37 dhe 38, siç dëshmon vet Geraldina në këtë kronik. He gave me a cup of glass of champagne and I was so embarrassed that I let it fall and everybody, about 1,000 you see in the ballroom, and they clapped their hands. And I didn't know where I was going to put myself. What was King Zog like? I thought he was wonderful. The moment I married and I had the tiara on my head, I was his wife, then I was the queen. What does it mean to be a queen? What does it mean to a country to have a queen? Continuation, unity,
especially unity, and very much example. And Geraldine was an exemplary queen. She threw herself into her royal duties with great diligence. She quickly learnt the Albanian language and studied its culture, custom and history at the elbow of her husband, King Zog. We had lovely long talks in the evening when I was awaiting. So we had our evenings alone. Your whole face lights up when you speak about him. What was your relationship like? Lover. Mentor. Father. Everything together. It was wonderful. Zogu vendosi të fejoj me Geraldinën pranë janar të vitit 1938, por për këtë i duaj aprovimi i parlamentit. Gjithë ceremonia e martesë për ceremonia zyrtare e fejesës në parlament, si dhe veprimtarit e organizuara për të në dy kronika, tre kronika mjaft interesante, janë regjistruar në Institutin Luçe, dhe ne po i sjellim sot për ju. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek karriera e Ahmet Zogut dhe mbas e mbretit Zog, kryesisht përmes imazheve. Nuk është një emision që tenton të sqaroj pozicionin dhe figurën e Ahmet Zogut, por është një emision i cili po sjell në vëmendje gjithë karrierën e tij përmes imazheve filmike të kohës ose dokumentave të kohës. Meti mbreti Zogu i parë dhe kontesha hungareze Geraldine Denagi Aponi nuk qëndruan për shumë kohë të fejuar. Nga janari vitit 1938 deri në 27 prill të vitit 1938, kur ata organizuan një ceremoni mjaft interesante për cilën ne kemi zhvilluar një emision të veçantë, dosier që në vitin 2010, një emision mjaft interesant që solli imazhet filmike të asaj kohe, po dhe reagimet e shtypit botror për këtë dasëm. Rreth 79 gazetarë të huaj u vendosën në Tiranë dhe një numër mjaft i madh tëftuarish erdhen nga gjithë bota duke sjellë mjaft dhurata. Po le të ndjekim dëshminë e Geraldinës, se cilat ishin dhuratat që ajo mori nga mbreti Zog për këtë dasëm. Çfarë dhuroi mbreti? Mos e pyet. Ishte shumë bijutat, që kur në jetën bijuteri. Si edhe të bukët, tiaran, të gjitha, mrekuli, unaza, ty, po, e ka famu. Kjo është për gjithë jetën, se sot kemi për me hanga edhe jemi në një soj palat, po nesa mundet që nuk kemi për me hanga. Po, edhe, këto bizhu do t'jenë për gjithë jetën. Atëherë më vërtet e isha shumë emocionu me gjithni. Qarë durat është tjera morët nga vëndet e tjera? Për shëmbull, në libra për mëndet... Unazi e parë, unazi e fejume. Ata e kam majtë për gjithni, vetëm në fund isha nevojnë me... Për të shitur? Po, me shitë po, pse ishte mosdekjes dhe skala në kujo. S'kishtë mundësi për tjetuar? E ishim princesat hala e gjithë, ishte shumë i zoshme. Edhe për këtati, po ajo ishte puna që mu do... Kisha ma qef të gjithve, ishte unazë. E kjo unazë është vetë, unazë e martesës, e beku me prikishës. Vëtë martesa u po bjerë. Dhe me njerë pas kësaj një tjetër kronikë se si shtypi shqiptar e përshkruan të dasmën, pa dushim me nota shpesher dhe qesharake, por mjaftë interesante, le të ndjekim. Në fakt për dasmën është folur shumë, thash ne kemi zhvilluar një dosje të tërë për këtë çështje dhe për të mos u zgjatur më tepër le të ndjekim dy kronika, dy materiale filmike, njëra e marrë nga
Instituti Luçe, tjetra e marr nga ai që quaj Instituti Hungarez, duket sikur është e njëjta kamera, po aty këtu ka mjaft zhvillime. Të dyja kronikat sjellin ditën e dasmës, 27 prillin e vitit 1938 në Tiranë dhe atë që quhet organizimi festiv dhe ceremonia. Le të ndjekim të dyja kronikat njëra mbas tjetrës për një moment i cili në atë që quhet jeta e mbretërisë mbeti një moment mjaft i veçantë, por dhe 100 vite të shtetit shqiptar mbetet e vetmja dasmë zyrtare, nëse mund të quhet e tillë. Mbreti Zog i parë dhe mbretresha Geraldine festuan së bashku një event mjaft rëndësishëm për mbretin Zog, por që do të mbetej në një farë mënyrë eventi i fundit i monarkisë. Ata festuan 10 vjetorin e monarkisë në tetor të vitit, në shtator të vitit 1938, vetëm pak muaj pas dasmës tyre. Le të ndjekim kronikën e Institutit Luçe, e cili risjell dhe njerëz se si u festua 10 vjetori i monarkisë në Tiranë. Marrëdhëniet e mbretit Zog me italianët u komplikuan shumë, duke se Shqipëria do të ishte viktima e parë një konflikti të pritshëm botëror. Natyrisht që emisioni sot nuk fokusohet në gjithë ato që quhen kulisat diplomatike dhe çfarë ndodhi me mbretin Zog nga fejesa e tij në prill vitit 1938 deri në prill vitit 1939 kur Italia pushtoi Shqipërinë, por ne kemi sjellë një material filmik nga libri 100, një material të cilit e kemi përpunuar nga libri 110, ku flet për të gjitha ato që quhen ditët e fundit mbretit Zog përpara pushtimit të Shqipërisë. Pra, diku nga fundi i marsit vitit 1939 deri në 7 prill të vitit 1939. Çfarë ka ndodhur? Cilat ishin raportet me italianët? Cilat ishin veprimet që ndërmori mbreti? Le ta ndjekim këtë, nuk ka koment, është thjesht një po e quaj një kronikë e ngjarjeve të ditës.
janë për mbrojtjen e vendit, por ai nuk funksionoi në asnjë drejtim. Në 30 mars Shqipëria u përfshin nga demonstrata masive që kërkonin mbrojtjen e vendit. Zogu doli vet në balkon në orën 22:00 për të mbështetur protestuesit dhe për të siguruar se nuk do t'i braktiste. Ai kishte vendosur të mos dorëzohej, siç dëshmon Ciano në 31 mars 1939. Duket se mbreti ka vendosur të refuzojë në shkrimin e një traktati i cili zyrtarisht dhe në thelb shkel integrimin dhe sovranitetin e Shqipërisë. Ky fakt që më mërzit shumë, sepse e konsideroj mjaft të rrezikshme të hap zjarrin e parë në këtë Europë të trazuar dhe të ndezur. Po më 31 mars, Francesco Iacomoni sqaroi Zogut se sipas Mussolinit ai lutej vetëm pranonte dy divizione italiane këmbësorie dhe një tjetër të motorizuar në territorin shqiptar. Në mëngjesin e 1 prillit 1939, ambasadori shqiptar në Berlin, Rauf Fico, sqaronte se Gjermania i sugjeronte mbretit të pranonte ofertën italiane për të shmangur kështu një situatë komplikuar. Më 4 prill, komandanti i ushtrisë jugoslave në Dibër të Madhe i komunikoi zyrtarisht prefektit të Dibrës, Kol Mieda, se në rast konflikti, ushtria e tij do ta konsideronte kërcënim çdo lëvizje ushtarake 15 kilometra nga kufiri dhe sipas mbrojtëse 15 deri në 20 kilometra në brendësi të territorit shqiptar. Në orën 10 të datës 5 prill 1939, kryeministri italian Benito Mussolini paraqiti një ultimatum prej 14 pikash që synonte kryesisht: Italia me kërkesë të Shqipërisë i jep mbretërisë së Shqipërisë protektoratin e saj dhe i siguron mbretit Zog dhe trashëgimtarëve të tij fronin e Shqipërisë. Italia merr përsipër të mbrojë integritetin dhe pavarësinë e Shqipërisë në bashkëpunim me forcat ushtarake shqiptare dhe për këtë qëllim ka të drejtën të vendosë forcat e saj ushtarake në ato zona që do të gjykohen me marrëveshje midis palëve të domosdoshme për mbrojtjen e vendit. Italia do të mbajë në Shqipëri një komisar të lartë që do të marrë rangun e dytë pas kryetarit të shtetit dhe do të ketë si funksion harmonizimin e politikës shqiptare me politikën italiane. Italia i njeh Shqipërisë, bashkimin doganor dhe monetar. Italia i siguron mbretit Zog dhe trashëgimtarëve të tij të lishëm një listë civile prej 3 milion lirash në vit. Më 5 prill, në orën 14, një mbledhje përbashkët asamblesë kombëtare dhe qeverisë hodhi poshtë ultimatumin italian dhe e konsideroi akt agresioni. Më 6 prill, Benito Mussolini dërgoi një ultimatum që niste në orën 14:00. Mbreti Zog kishte 5 orë kohë. Në orën 19 pikërisht në atë minutë që skadonte ultimatumi italian, mbreti lexoi në Radio Tirana këtë deklaratë me zërin e tij: Italia e ka bërë Shqipërisë disa kërkesa që nëse do të plotësoheshin, do të hiqnin vendin ton pavarësinë. Unë dhe qeveria ime nuk do të pranojmë kurrë kushte të tilla, që kanë për qëllim minimin e lirisë së fituar me gjakun e popullit. Përballë pushtimit e ftoj popullin shqiptar të bashkohet sot në këtë moment rreziku të mbrojë sigurinë e vendit dhe pavarësinë e tij deri në pikën e fundit të gjakut. Unë jam i bindur se populli shqiptar, i vogël në numër por i madh në shpirt e guxim, do di të tregojë ato ndjenja të larta nacionaliste që kanë frymzuar atë dhe para ardhësit e tij. I bindun që një kombë i bashkuar në këtë frym do të ketë mbështetjen e Zotit, u bëj thirrje të gjithë shqiptarëve të mos e humbin guximin dhe dashurinë për atë dheun. Rroft Shqipëria, rroft populli shqiptar. Zogu i parë, mbreti shqiptar dhe 6 prill 1939. Në orën 4 mëngjesit në datën 7 prill 1939, mbretëresha Geraldine në gjendje të rënduar shëndetësore dhe princi i sapo lindur Leka u nisën për në Korç. Parlamenti kishte aprovuar nisjen e tyre pak pas mesnatë. Në orën 5 të mëngjesit në 7 prill nisi sulmi italian. Trupat e Mussolinit u pritën në luftë. 11 ushtar italian u vran, 21 ushtar dhe vullnetar shqiptar humbën jetën. Shqipëria u bë vendi i parë i Evropës që u përgjigj me armë një agresioni. Austria dhe Çekoslovakia përpara saj nuk kishin rezistuar. Gazeta The Daily Telegraph i dedikoi një editorial: Shqipëria foli me një gjuhë të cilën Europa e kishte humbur zakonin ta dëgjonte. Shqiptarët refuzuan të nënshtrohen dhe po vazhdojnë luftën. Ushtuesit u përballën me një qendresë të fortë. Por dje sipas njoftimeve tona po përparonin në thellësi të vendit. Në orën 5 mbasdite trupat italiane që tashmë kishin zbarkuar në Durrës çan mbrojtjen në Shijak dhe u nisën drejt Tiranës. Mbreti Zog qëndroi deri në datën 8 prill në orën 3 të mëngjesit, që në mbrëmje parlamenti kishte votuar spostimin e mbretit dhe u borri në qytetin e Korçës. Zogu bashkë me qeverinë mbriti në Pogradec në orën 10 të mëngjesit. Në 9 prill 1939 në orën 19 eskorta e mbretit, qeveria e Shqipërisë, deputetët e asamblesë, një pjesë e gardës, thuaj se 1300 vetë në total dolën nga kufiri shqiptar në doganën e Kapshticës. Autokolona ndali një moment aty. Garda u rreshtua, flamuri shqiptar u ul dhe mbreti e vendosi në makinën e tij. Pastaj i kutej, pa e ditur që kjo ishte ikja e fundit e tij nga Shqipëria, ku nuk do të kthehej më kurrë, madje as i vdekur.
Natyrisht që pushtimi i Shqipërisë u prit me shënime nga më të ashprat nga shtypi botëror, të gjithë e kritikuan me përshtim të asaj që quhet politika e fuqive të mëdha, të cilat vendosën në një farë mënyrë ta njohin pushtimin italian të Shqipërisë. Ndërkohë që shtypi tyre, madje shtypi britanik, kritikonte ashpër kryeministin Neville Chamberlain, që lanë mëshirën e fatit një vend të vogël dhe pambrojtur si Shqipëria. Por nga ana tjetër italianët ndërtuan një makinë të madhe propagandistike e cila solli dhe imazhet e para, tentoi të çonte në Europë imazhet e para të asaj që quhej pushtimi italian i Shqipërisë. Një pushtim që nuk erdhi ashtu siç pretendonte dhe donte mbreti, Conti Ciano, ministri i jashtëm italian, si një bashkim vullnetar, por si një pushtim i cili u prit me rezistencë nga shqiptarët, pavarësisht se rezistenca që e zbet. Le të ndjekim kronikën italiane të Institutit Luce, shumë propagandistike në favor të atij që quhej pushtimi italian i Shqipërisë, por që është një dëshmi e kohës. Pra, kronika italiane për pushtimin e Shqipërisë në 7 prill vitit 1939. È il 7 aprile del 39. Posto sotto controllo tutto il litorale albanese. Alle 6 del mattino di venerdì 7 aprile, una squadriglia di torpediniere è già accostata al molo di Durazzo. Agli occhi dei nostri aviatori, Durazzo appare tranquilla come all'inizio di una giornata di sereno lavoro. Appena iniziata l'operazione di sbarco, bande di ex reclusi, liberati e armati per ordine di Re Sogu, tentano di ostacolare l'alzata dei primi scaglioni, costringendo le nostre unità e le nostre truppe a una breve reazione di fuoco. Gli italiani perderanno 11 uomini. Il tentativo è stroncato. I pochi rivoltosi si affidano alla generosità dei soldati italiani. Agli sparuti seguaci di Re Zog cade ogni illusione. Sugli antichi baluardi di Durazzo sventola il tricolore. Si inizia lo sbarco del materiale. Ecco i primi carri armati, osservati dalla popolazione giovanile di Durazzo, già accorsa verso i nostri soldati. Le truppe continuano a sbarcare. I reparti celeri si avviano immediatamente sulla strada della capitale. Edizioni straordinarie dei quotidiani diffondono il primo comunicato, mentre intorno ai chioschi si addensa sempre più la folla di cittadini che si scambia le prime entusiastiche impressioni. Nelle rare soste la popolazione osserva con ammirazione i mezzi bellici italiani ed offre con tutta cordialità i freschi prodotti delle cascine per il ristoro dei liberatori. Tirana è ormai vicina. Lo Stato Maggiore segue passo passo l'incunearsi delle linee di penetrazione nel cuore dell'Albania. Tirana è ormai raggiunta. I primi carri armati fanno il loro ingresso nella capitale albanese. Nessun segno di ostilità. La popolazione accoglie con viva simpatia le potenti colonne italiane che sfilano con perfetta disciplina attraverso le strade e manifesta la sua cordialità verso l'esercito e verso il popolo italiano. Ma perché occupare l'Albania, che era già una specie di protettorato italiano? Hitler nel marzo del 39 si era impadronito della Cecoslovacchia. Il Duce non voleva essere da meno. Nella rada di Santi 40, punto di partenza della colonna che occupò Argirocastro, sbarcano reparti di artiglieria someggiata. Geraldina, mbretëreshe e Shqipërisë që larguar e para në natën midis 6 dhe 7 prillit nga Tirana, mbreti Zogu larguan pas, si që ndoqit nga kronika, në së fund me në datën 9 prill, mbas dite
nga Korça në drejtim, pra nga Zemlaku në drejtim të Greqisë. Po le të ndjekim kujtimet e mbretëreshës Geraldine, si referencë si ndodhi ose si kaloi jeta e tyre ose si kanë ato ditë qëndrimi tyre në fëllërinë e Greqisë. Le ta ndjekim kujtimet marrë nga dëshmia nga dëshmitë autentike të mbretëreshës Geraldine, librin Geraldina mbretëreshë e shqiptarëve. Pas gjysëmore që ecnim në tokën greke, ram në kontakt me policinë vendase që na drejtoi për në fëllërinë. Qyteti ishte i varfër, pa hotele, por një nga shtëpitë e gurta ishte bosh. Kështu që vajzat që më shoqëronin e fshin dhe e pastruan shpejt dhe më vun mua aty. Kisha vuajtur nga një hemorragji e madhe dhe ndjeja veten kaq sëmur sa që s'më bënte më asnjë përshtypje nëse vdisja jetoja. Të nesërmen ditën e së premte së zezë, mbreti Gjergj i Greqisë mori vesh për qëndrimin tonë dhe dërgoi dy doktorë me një tren të veçantë në Follorin, që të më mjekonin dhe të më çonin në Athinë. Ngula këmbë të mos shkoj. E ndjeja që duhet të rria sa më pranë tim shoqi, dhe s'do të ishte punë më e urtë të prisnim aty afër kufirit për të parë se çfarë ndodhte në vendin tonë. Mbreti Zog mbeti në Tiranë gjatë 6 dhe 7 prillit. Në 8 prill ai u ndal në Pogradec afër kufirit grek. Në këtë kohë mori vesh se kufiri grek do të mbetej i hapur deri në mesnatë për të pritur atë dhe shokët e tij refugjat politik. Pas kësaj ore do të mbyllej për cilin do. Kaloi kufirin 10 minuta para mesnatës dhe mundi të më takoj në orën 6 të mëngjesit të ardhshëm. Në këtë kohë treni i dërguar nga mbreti Gjergj ndej ende në Follorin dhe kështu vendosëm që të pranojmë të udhtojmë me këtë tren, por për në Selanik. Pak pasi u nisëm, treni u ndalua dhe një 500 ushtar dhe oficer grek hipën atë. Komandanti i tyre na njoftoi se kishte marr urdhër që të çarmatos tërë shqiptarët që mbanin armë. Mbreti Zog dhe familja e tij do mbylleshin në Volos. Antarë të qeverisë dhe të tjerë oficerë do të burgoseshin në Kozan dhe të tjerët oficerë dhe ushtarë në një ishull grek. Mbreti Zog e hodhi poshtë ultimatumin. Ai dërgoi një telegram qeverisë helene. Ne nuk kemi robër lufte, por miq dhe fqinj që kemi nevojë për mikpritjen e Greqisë. Nëse Greqia nuk do, jemi gati të largohemi sa më parë. Por kur nuk do të pranojmë të ndahemi nga shoshoqi dhe asnjë nga armët tona nuk do të dorëzohet. Ndërsa po prisnim përgjigjen e telegramit, ndenjen në tren dhe ushtarët grek na kishin rrethuar në çdo anë. Brenda një ore na njoftuan se do të qëndronim në Laris, disa milje larg nga vendi ku gjendeshim tani. U kënaqëm shumë kur dëgjuam këtë lajm, por vetëm shumë kohë më vonë munda të zbuloj se cila që ishte arsyeja që e detyroi qeverinë greke të ndërrojë mendim. Kjo për shkak të këshillave të mjekëve grek. Njëri nga ata ishte mjeku personali i mbretit Gjergj dhe ai i tha mbretit të tij se në qoftë se nuk do të mjekohesha në qetësi, patjetër do të vdisja dhe atëherë vdekja ime do të mbetej grekëve dhe jo fashistëve italian. Mbreti Zog dhe mbretëresha Geraldine ata që i shoqëronin u vendosën në Stamboll ku qëndruan disa muaj. Që nga ky moment Zogu vendosi të lëvizte në drejtim të Francës dhe mbas Britanisë Madhe ku ai shpresonte që qeveria e tij do të njihej një qeveri në mërgim, një qeveri e nxjerr përforcërisht pa përdunisht nga një agresor siç ishin italianët. Ai qëndroi pak muaj në Stamboll mbas u nis një udhtim shumë çuditshëm nga Stambolli në Bukuresht, nga Bukureshti në Varshavë, nga Varshava në Republikat Baltike, nga Republikat Baltike në Suedi, nga Suedia me një anije në Francë, ku vendos, në Belgjikë, nga Belgjika në Francë, ku vendos në Versailles, në Château de Maille. Më pas u kthye nga Versailles në Hotel Plaza Athénée në Paris, ku jetoi pak muaj dhe prandaj u largua me anijen e fundit në drejtim të Londrës, anijen e fundit që u largua nga Franca mbas pushtimit gjerman të Francës. Ne kemi sjellë një miksim kronikash të kohës, meqenëse thash ky emision nuk sjell detaje në karrierën e mbretit Zog, por një imazhe filmike që ne kemi nga jeta e tij. Ne kemi sjellë një miksim kronikash nga prania e Zogut në Varshavë, në Suedi, në Londër dhe në Paris. Është një miksim i shumë klipeve, të cilat rrëfejnë në mënyrë rrugtimin që Zogu bëri për të vendosur në Londër, ku ai qëndroi për disa vjet, nga viti 1941 deri në vitin 1945. Le të ndjekim këtë kronikë. Vers l'Europe, leur long voyage d'exil qui les a conduits de Salonique à Riga en passant successivement par Istanbul, Bucarest, Varsovie et Gdynia, le roi Zogu et la reine Géraldine arrivent à Stockholm. Au cours de leur séjour dans la capitale suédoise, les ex-souverains d'Albanie font une visite au jardin zoologique. Thank you.
Versailles, le roi Zoc d'Albanie, la reine Jeanne et leur suite viennent de s'installer au château de la Meille. Tout le monde a encore présent à l'esprit le tragique destin de ce couple royal, chassé de son pays par le coup de force italien du 7 avril dernier. Souhaitons que la gracieuse reine Géraldine trouve sur la terre de France l'oubli des atroces moments où elle dut s'enfuir. Zogu humbit duket çdo shpresë, ai nuk u njoh si një qeveri në mërgim, ai humbit çdo shpresë për të kthyer në Shqipëri. Madje në vitin 1945 në mënyrë të çuditshme ishte vendosur në fokusin dhe në kontrollin të tërheqt të sigurimit të shtetit, i cili raportonte për ata agjentë të sigurimit të shtetit që raportonin në Tiranë për çdo lëvizje të tij. Si ky raportim mjaft interesant, që njihet si një raportimet e para në dosjen personale të ndjekjes nga sigurimi i shtetit Ahmet Zogut. Le ta ndjekim. 20 tetor 1945. Informata nga Londra për vendosjen e Zogut. Ron në një pallat larg Londrës, duke pasur me vete familjen e tij dhe disa oficerë që janë: Sotir Martini, Zenel Shehu, Halil Sufa, Muharrem Gjoka, Ali Çupi, Bajram Neli, Qezim Prendi dhe Halil Glici. Zogu, këto kote fundit ka luajtur një politik gjoja për të mirën e vendit, ka kërkuar marrjen pjesë të Shqipërisë në San Francisco dhe ka bërë presion për njohjen e qeverisë shqiptare. Është fjala për mosnjohjen faktikisht. Është treguar si një njerëz që nuk e shtron çështjen e regjimit, por është treguar sikur do ta lërë në dorë të popullit. Kjo politikë e tillë ka qenë e tillë, e drejtuar nga reaksioni anglez për të ngritur problemin e Zogut dhe kthimin e tij në Shqipëri. Dhe me të vërtetë shumë njerëz këtu na pyetën për problemet e mbretit, nëse do të kthehet apo jo. Njofton një shok nga Londra. Zogu u largua nga Londra në Egjipt, ku ai do të qëndronte për thuajse 10 vjet në atë që quaj mikpritja dhe mbrojtja e mbretit Faruk të Egjiptit, më pak sa 10 vjet mbretit Faruk të Egjiptit, për arsye se Faruku vinte nga një familje shqiptare, familje Muhammed Aliut të Egjiptit, një familje që ishte drejtuar për 100 vjet, familje mbretërore që ishte drejtuar për 100 vjet Egjiptin dhe që pranonte botërisht, ishte një familje shqiptare për dorë të gjuhën shqipe ende. Brenda familjes, pra brenda asaj që quaj familja mbretërore Kos, por në Egjipt nuk ishte vetëm familja mbretërore shqiptare, e cila vinte nga vendi i origjinës mbretit Faruk. Aty ndodheshin dhe pjesa më e madhe e familjeve mbretërore të botës, cilat ishin mikpritur nga mbreti Faruk i Egjiptit. Aty ndodhi familja Viktor Emanuelit Italis, i cili kishte marrë kurorën mbretit Zog, Umberto në atë kohë, sepse Viktor Emanueli nuk jetonte më, familja Romanov e carit të Rusis, familja mbretërore e Bulgarisë, familja mbretërore Osmane e Osmanlinëve, si dhe një sër familje të tjera, cilat e kishin humbur fronin. Le të ndjekim një material filmik mjaft interesant. Është një dokumentar i kohës i cili rrëfen për mikpritjen që mbreti Faruk i bëri mbretit Zog në Egjipt, duke sjellë dhe imazhe filmike të mbretit Zog në Egjipt. Faruk abrita les derniers jours de Victor Emmanuel et de la reine Hélène. Puis il recueillit avec tous les honneurs Zog et Géraldine. Il Ruinés et abandonnés du monde entier, ils avaient réclamé sur le palier de toutes les ambassades une justice pour l'Albanie et un refuge pour leur défaite. La grimace du destin qui faisait se côtoyer chez Farouk deux anciens rois dont l'un n'avait autrefois cannibalisé l'autre ne l'incitait guère à l'optimisme. Et comme Géraldine égrenait les souvenirs des fastes de Tirana, il se penchait sur Zog. Bientôt nous n'aurons plus que cinq rois. Ceux de trèfle, de pique, de cœur, de carreau, et peut-être d'Angleterre. Et il lisait alors dans le regard embué de la reine éphémère du pays des aigles, le naufrage du phénix égyptien. Zogu vendos në Egjipt, ai ndërmori një aktivitet për atë që mund të quaj rrëzimi i regjimit komunist në Shqipëri përmes ndihmës që u dha shërbimi sekret amerikan CIA dhe britanikëve të M6-s, por çështja qëndronte në faktin se ai dukej se e kuptonte që kishte mjaft vështirësi në këtë drejtim. Në këtë kohë ai u thoi drejt Shtetet Bashkuara të Amerikës për të pasur kontakte me amerikanët, siç dëshmon një raport mjaft interesant i sigurimit të shtetit. Më pas u kthye në Egjipt, qëndroi pak kohë atje dhe nga Egjipti u transferuan në Francë, siç dëshmon sërish një tjetër material i sigurimit të shtetit. Ne kemi mbledhur këto dy materiale për të sjellë një atmosferë se si Zogu po ndiqej nga sigurimi në atë kohë. Le të ndjekim dy materialet. Radiogram, Rom, 1 tetor 1951.
Ahmet Zogu u kthye nga New Yorku për në Egjipt. Në Amerikë do të marrë me vete dhe familjen e tij, të cilën do ta sistemojë atje përfundimisht. Në New York ka blerë një çiflik të madh dhe një vilë. Prej qeverisë amerikane ka kërkuar të marrë me vete 170 shqiptar nga veznikët e partisë së tij, por qeveria amerikane ka lejuar vetëm 60 veta prej tyre. Prej Amerike thiri urgjentisht Gajqo Gogon me anë të një radiogrami, i cili para 3 ditësh ishte nisur për atje, ku do të qëndroj për disa ditë. Argëtimi në telegrami numër 74, datë 3 gusht 1955, njofton Piron Sen. Kemi njoftuar Ministrinë e Punëve të Jashtme se dy gazetat të Parisit kanë shkruar për Zogun se së bashku me bashkëshorten e ti, djalin dhe pjestarët e tjerë të familjes gjithashtu dhe suita e ti, janë nisur nga Egjipti në datë 30 korrik të vitit 1955 në drejtim të Francës, ku kanë zënë me qira dy vila, njëra në qytetin Antibe dhe tjetra në Kan, ku do të rinë një vit dhe pastaj do të niset për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vuan nga zemra, ka ardhur që të kurohet. Për hoksi, shihni radiogramën e hapur të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Zogu transferua në Francë vitin 1955 në gjendje të rënduar shëndetësore, siç thotë raporti i sigurimit të shtetit. Ai kishte filluar të shqetësohej nga një dhimbje e vjetër stomaku, e cila ishte kthyer në një kancer mjaft agresiv. Në këto vite ai duket se ka humbur çdo lloj shpresë, thjesht jeton, ka pak kontakte, takon njerëz, por nuk e ka më atë mprehtësinë e parë. Nuk ka më atë imazh që e kishte shndruar atë në një prej njerëzve më të rëndësishëm të historisë së fillimit të 20-25 viteve të para të shtetit shqiptar. Po cili ishte Breti Zog? Përpara se të shkojmë te momentet e fundit të jetës së tij, le të ndjekim një përshkrim të shkurtër që un ka marrë nga libri 100 vjet, në të cilin dy personalitete të njohur, Eqirembej Vlora dhe Sifi Vllamasi, një kundërshtar dhe mbështetës i tij si Eqirembej Vlora dhe një kundërshtar i deklaruar i tij që qëndroi 15 vjet në mërgim si Sifi Vllamasi, e përcaktojnë atë një. Çfarë ishte Ahmet Zogu? Cili ishte çelësi i suksesit të tij si politikan? Le ta ndjekim rrëfimin e të dy këtyre personazheve në atë që mund të quhet një portretizim i shkurtër i Mbretit Zog. Ata që e kanë njohur dhe vëzhgues të huaj e vizatojnë Ahmet Zogun, gjithnjë si një njeri mosbesues. Pietro Cuarone, një diplomat italian, kujton se mënyra më e mirë për t'i marrë diçka atij ishte t'i thoshe eksaktësisht të kundërtën. Ai kujton se një moment intimiteti gjatë bisedave e pyeti mbretin se pse i zgjaste bisedimet. Sepse nëse unë ju jap sot një gjë, ju do të kërkoni nesër një tjetër. E kështu me radhë, ju përgjigj mbreti. Sefi Vllamasi, një prej miqve e më pas kundërshtarve të tij të mëdhenj, në fund të jetës në kujtimet e tij e përshkruan kështu Ahmet Zogun. Zogu ka qenë një tip realist, për të cilin si ndjenja, ashtu edhe ana morale e çështjes s'ka pasur kuptim. Shoqëria, miqësia dhe intimiteti kishin një farë vlere për të kur këto i shërbenin interesit të tij. Ai vrasin e pranonte si një mjet jo të keq, ku shtrëngoi ta përdorte atë kundër rivalëve të rrezikshëm që pengonin qëllimet e tij. Për fatin e tij të keq, vitet e gjata në pushtet dhe dëshira për të rrethuar nga servil e shkëputën atë nga realiteti në vend, siç dëshmon sërisht Vllamasi. Zogu ndjente kënaqësi të madhe kur lavdëroi dhe brohoritej prej veglave dhe dallkaugëve të tij, por nga ana tjetër, gjatë 4 viteve të bashkëpunimit, asnjëherë s'kam dëgjuar nga goja e tij fjalë mburrje ose lavdërimi për veten e tij. Në prag të vdekjes, një prej njerëzve që e ka njohur mirë, Eqirembej Vlora, e portretizon atë kështu. Inteligjenca natyrore e këtij njeriu ishte e mahnitshme. Edhe kur ja donte puna të gjykonte dhe zgjidhte probleme shumë të vështira dhe të huaja për të, ai rrallë gabonte. Sikundër edhe në shoqëri me njerëz shumë më të kulturuar se ai, nuk bënte kurrë figurë të keqe. Por përveç inteligjencës, ajo që i jepte atij e përsi të padiskutueshme mbi gjithë të tjerët ishte mungesa e çdo ndjesie. Ahmet Zogu as ka dashuruar, as ka urryer kurrë. Veprimi dhe sjellja e tij i nënshtroheshin gjithnjë kontrollit të një mendje të ftohtë dhe praktike. Udhëhiqeshin gjithnjë dhe vetëm prej interesave të tij. Në emisionet e shkuara për Mbretin Zog në vitin 2004, ne kemi sjellë një imazh filmik mjaft interesant, që janë momentet e fundit të Mbretit Zog në vilën e tij në Kan, që janë në farë mënyre imazhet e fundit të tij gjallë. Le të ndjekim këtë material filmik i cili ritransmetohet sërish.
Gjatë viteve të qëndrimit në Francë, Geraldina kujton se kreti jeta e përditshme ishte e mbushur prej 24 orë kimësh. Zogu nuk mund të flinte më shumë se disa orë gjatë natës, me gjithë përdorimin e shumë të hapeve të gjumit. Ai nuk dilte kurrë nga shtëpia dhe mbretëresha largohej rrallë prej tij, duke u tremur ndonjë infarkti në mungesë së saj. Sëmundja e rëndë vazhdueshme pengonte atë disi të qëndronte në kontakt me situatën politike botërore. Aty nga fundi i viteve 50, kur sëmundja e kishte shtërruar energjitë, Zogu filloi të bëhej shumë apatik dhe melankolik. Në pamundësi të informohej politikisht për shkak të sëmundjes, u duk se i humbi krejt interesin për jetën. Në fillim të vitit 1961, Zogu, tashmë i shndërruar në një skelet, u shtruar në spitalin Foch në të dalë të Parisit, ku kaloi muajt e fundit jetës. Mbreti Zog ndroi jetë në prill të vitit, në 9 prill të vitit 1961, në një spital, në spitalin Foch pranë Parisit, u ai varros në Ti, në varrezën e Tis, ku ishte varrosur për një përkim shumë të çuditshëm. 41 vjet më parë, në vitin 1920, dhe e sot pasha njëri prej kundështarëve më të mëdhej të tij, por edhe njëri prej njerëzve me të cilët ai kishte lidhje të afërt farefisnore. Mbreti Zogu varros në një varrim që në atë kohë Franca e konsideroi zyrtar dhe më pas u asistua, për në ky varrim u asistua pothuajse nga shqiptarë dhe mbështetës monarkisë në gjithë Evropën. Ne kemi sjellë të parët shumë vite më parë vit imazhet e mbretit Zog, pra imazhet e varrimit të mbretit Zog në varrezën e Tis, në një material filmik fotografik të shoqëruar me muzikë. Le ta ndiqim. Nga ky vend, pra nga varri ku ai prej që në vitin 1961 në titë Parisit u shvarros ditën e enjte, në mesdit në një ceremoni zyrtare të asistuar nga shteti francez. Dy kronikat e mpasme janë kronika që përmbledhin gjithçka që ka ndodhur në këtë mes dhe fund javë, pra përmbledhin zhvarrimin e mbretit Zog në një ceremoni zyrtare shtetërore franceze në ditën e enjte nga varrezën e Tis, transportin e tij në një drejtim shumë të çuditshëm. Ai ishte larguar nga Shqipëria nga Tirana në Stamboll dhe nga Stambolli u vendos në Paris. Ndërkohë që kthimi i pasëm erdhi po në këtë drejtim. Ai u transferua me avion, pra eshtrat e tij u transferuan me avion nga Parisi drejt Stambollit dhe nga Stambolli drejt Tiranës, duke bërë identik të njëjtën rrugë që ai kishte bërë në gjallje të tij. Mbreti Zog u vendos për mbritje me aeroportin me avionin e Turkish Airlines në aeroportin e Rinasit, u vendos për homazhe, arkivoli i tij hyri për herë të parë në pallatin që ai nisi të ndërtonte dhe ku nuk hyri dot kurrë gjatë, në atë që njihet si pallati i brigadave ose pallati mbretëror, të cilin ai e la në gjuhën e sot me një karabina, pra ndet pa përfunduar për të përfunduar nga italianët. Megjithëse në bodrumin e atij pallati kishte mbyllur ato që quheshin dhuratat e tij të dasmës të martesës. Pra u kthye i vdekur në atë pallat ku nuk arriti të hynte gjallë, u zhvilluan të gjitha ceremonitë dhe në datën 17 nëntor, eksaktësisht pra në të njëjtën ditë kur shumë vite më parë, në 17 nëntor të vitit 1944,
dhe u shkojt Barrosaj, në atë që quhet mauzoleumi i familjes mbretërore, në datën 17 nëntor të këtij viti, pra 17 nëntor 2012, eksaktësisht në të njëjtën ditë, kur shumë vite më parë, në 17 nëntor të vitit 1944, ky mauzole ishte hedhur në erë nga forcat partizane që çliruan Tiranë. Ishte hedhur në erë bashkë me eshtrat, sepse aty ndodhej vetëm varri i nënës tij, ishte hedhur në erë bashkë me eshtrat e nënës tij, të cilat nuk u gjetën më kurrë. Pra, ajo rikthye sërish në një mauzole në të njëjtën datë eksakte kur ky mauzole ishte hedhur në erë për t'u varrosur dhe për t'u prerur bashkë me mbretëreshën Geraldine, djalin e tij dhe nusën e tij. Në një farë mauzoleum, në një lloj varri të familjes mbretërore shqiptare. Le të ndjekim këto kronika, pra që nga zhvarrimi në Paris deri te kronika e fundit e rivarrimit të tij ose varrimit të tij në mauzoleumin e familjes mbretërore në kodrat e liçenit në Tiranë, atë zonë që njihet si varri i nënës mbretëresh. Që mbankte emër, por që nuk ka brenda varrin e vet Sadie Zogut, e cila, sikur se thash, eshtra e cilës u hodhën në erë nga forcat partizane në 17 nëntor të vitit 1944. Duke e dhënë këto kronika, ju uroj natën e mirë dhe miru pafshim nesër në mbrëmje.